Gjithë avioni spanjollët kanë këndu sot. Rama jepe dorëheqjen. Rama jepe dorëheqjen. Nëse e ngujton. Rama n'burg Berisha n'burg gjithë vetëm. Rama n'burg Berisha n'burg. Bëni një revolucion tha që ne spanjollët s'e kemi bërë kurrë. tha. Jam shumë e kënaqur sot. Si se jam e lodhur, kam 198 mjeset që udhëtoj. Edhe sonte u kënaqa këto. Jam 70 vjeçe zemra, nuk më intereson asnjë gjë, sëm të heci përpara rinia. Të heci përpara rinia. Unë në Itali, më mban Italia me asistencë sociale 600 euro. E jetoj si zonjë, kurse këta si japin 40.000 lekë me jetu, sepse Linda Rama do vjedhi banka dhe i çon në kazinon e Olsit në Amerikë. I hajnë oligarkët e Belinda Ballukut e Ben Qimes, gjithë kapët e bandave të Fierit. Pronat i kanë në Lushnje, duke fillu që nga plugu e duke dalë deri ke bishti i zhurit që e kanë vënë emër atje. Ti gëzoj Belinda Balluku me rrugaçët që bjen atje, me gangsterat, me oligarkët. Sa ajo është gjithë deputete tani.